Kemi rikthyer në studio është me mua në lidhje të drejtë për drejtë kryetari i Forumit për Marrëdhënie Etnike, analisti nga Serbia, zoti Dušan Janjić. Zoti Janjić, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. You're welcome. Kësaj here një plan konkret për normalizimin e situatës që është cilësuar si më emergjente se kurrë midis Serbisë dhe midis Kosovës. Zoti Janjić, një takim i vështirë me 500 diplomatëve të SBA-s Bashkimit Evropian. Ngjarja e 24 shtatorit në Banjsk si ka ndikuar për Serbinë dhe marrëdhëniet midis dy vendeve? What could say at this very moment we are witnessing the new phase or the new effort Që ja vetme që ne mund të themi në këtë momente është ne po i shohim vetë këtë lloj grupi të cilët janë duke u përballë me këtë lloj situate në qytetin e Prishtinës. Për sa i përket kësaj lloj situate, ne kemi ardhur me idenë që të themi proposime për të implementuar edhe për të pranuar detyrat që kanë të dyja palët. Por detyra më e rëndësishme në këtë moment, sipas kuptimit tim të situatës, është që disa grupe disi ekstremiste janë duke u përpjekur që të heqin fokusin dhe sigurinë midis të dyja vendeve, sepse siguria dhe kriza e këtyre dy vendeve në Kosovë nuk ka kaluar ende. E kemi dëgjuar gjithë fatkeqësisht aksidentin që ndodhi me ushtarin në Banjsk, sulmin terrorist. Është diçka që ne duhet të flasim me shumë kujdes për këtë temë, për gjithashtu me këtë lloj situate dhe kjo lloj situate në tokë është një ndikim direkt për bashkëpunimin me NATO, me Prishtinën ose për Europën. Dhe në këtë lloj momenti është me shpresa shumë të vogla për sigurinë dhe bazohet disi shumë në implementimet politike dhe për të pranuar detyrimet, por gjithashtu nga ana tjetër ky dialog do të nisi, me sa unë jam informuar. Në 7 ditët në vijim do të nisi një lloj dialogu. Normalisht duke u mbajtur edhe kushtet e sigurisë. Do të mbahet ky takim pra në 7 ditë midis liderëve të Kosovës edhe të Serbisë. E qartë, zoti Janjić, përfaqësuesit e dialogut midis Serbisë dhe midis Kosovës, të SBA-s, Gjermanisë, Italisë, Francës, Bashkimit Evropian, ka qenë shumë të prerë në komunikimin që kanë bërë, duke i kërkuar qartë Kurtit formimin e asociacionit komunave serbe, e nga ana tjetër Vučić i kanë kërkuar në mënyrë të prerë që të dënoj autorët e sulmit të 24 shtatorit. Çfarë pritet në vijim, duke marrë në konsiderat që do të ketë edhe një takim në Bruksel, e ndërkohë që sot Këshilli i Punëve të Jashtme kryesuar me shefin e diplomacisë europiane Josep Borrell do të zhvillojë takim në Luksemburg. Çfarë pritshmërish ka? Basically, the hope is last dying, and we know that. Shpresa është ajo që vdes e fundit dhe në momentin që ne flasim për diplomat, ata do të takojnë dhe do të flasin me shpresën për të gjetur zgjidhjen më të mirë, por ne duhet të jemi edhe shumë realistë. Basically, that's dialogue at the political level. Është një bisede e cila duhet të ndodhi në nivele politike dhe gjithashtu në nivelet e asociimit të Serbisë ose për të organizuar zgjedhje në Bashkitë e Kosovës, me të cilën kjo gjë do shumë kohë të ndodhi dhe sa të ndodhi kjo gjë, ne po mendojmë që të ketë një zgjedhje të përkohshme ose në realitet
një dialog të direkt të paktën për sigurinë edhe paketën e sigurisë, diçka që mund të arrijë që ne të mund të arrinim stabilizimin e paqes në këtë rajon. Pas datës 24 shtator, kjo situatë ka ndryshuar shumë edhe është shumë e qartë që pas gjës që ndodhi, njerëzit janë disi të alarmuar. Dhe përsa i përket zyrës në Bruxelles, kjo zyrë do t'jetë e hapur për ditët në vijim, për Kurtin edhe Vučićin. Por duhet që të arrihet diçka shumë serioze në këto ditë, sepse Serbia është edhe duke shkuar në zgjedhje, por cilat janë pritshmëritë për organizimin, për këto lloj atakesh duhet që të ndalojnë. Duhet që normalisht këto gjëra dhe të monitorohen edhe gjatë zgjedhjeve, sepse ka edhe grupe të cilat mund të ndodhin, por kjo është një gjë realistike, por duhet ta shohim edhe me këmbë në tokë. Duhet të mbarojë kjo konkurrencë midis żandarmerisë dhe duhet që politikat të vinë së bashku me institucionet e Serbisë dhe të Kosovës në një bashkëbisedim, sepse nuk janë vetëm kryetarët e bashkisë. Gjëja më e rëndësishme është që dhe siguria të arrijë. Duhet që policët të mund të vazhdojnë të punojnë të sigurt aty. Duhet që edhe politikanët të mos të atakohen nga politikanët serbë. Duhet që gjithashtu edhe qeveria serbe ta pranojë këtë gjë. Kjo është diçka që ne mezi po e presim edhe pretendohet që të harohet në një periudhë të shkurtër. Në këto institucione pristet të që kjo situatë rregullohet përpara se ne të arrijmë në zgjedhje. Kështu që me të vërtetë për ne gjëja kryesore është të arrihet paqja dhe të kemi sa më pak incidente dhe ne të jemi gjithashtu të sinqertë. Se duhet parë që disa gjëra duhet të bëhen me NATO-n. Duhet të arrihen këto gjëra me NATO-n edhe me unë në disa nivele të dialogut të cilat me shpresë mund të arriten në më pak se këto, se çka ndodhur në këto 10 vitet e fundit. E qartë. Sot Janjić, Lajçak ka theksuar se janë duke vijuar hetimet për aktin terrorist në veri të Kosovës 24 shtatorit dhe ndërkohë përfaqësuesit ndërkombëtar janë shprehur se ka një plan konkret për normalizimin e situatës. Megjithatë, nuk ka pasur detaje se si është ky plan konkret për një dialog që sipas këtyre përfaqësuesve ndërkombëtar është më i rëndësishëm se kurrë. A është zbuluar se çfarë plani është prezantuar dhe përmes cilave mënyra do të arrihet një normalizim i marrëdhënies Serbi-Kosovë? First of all, I forgot to say that I'm sure and some information are talking. Duhet të përmendja gjithashtu një gjë që really concrete proposals about the roadmap. Lajçaku po kanë ardhur me një plan konkret dhe kanë ardhur me disa ide se si ne të mund t'i kalojmë këtë lloj probleme, si për shembull zgjedhjet në zonat e veriut ose mospatja probleme me kryetarët e bashkive të këtyre zonave. Jemi duke punuar me këtë gjë, por gjithashtu duhet të diskutohet për implementimet që duan kohë. Këto implementimet duan me vërtet kohë që të ndodhin, kështu që në mënyrë që të organizohet dialogu,
në këtë moment është pak e vështirë që të stabilizohet paqja dhe siguria, por gjithashtu ne duhet që të vim në fund të kësaj rrugë të gjatë dhe të këtij procesi të gjatë. Unë nuk e pranoj që në një periudhë prej 1-2 muajsh Lajça ku mund të zgjidhë të gjitha këto probleme, sepse unë pretendoj që në këto muaj të mos të përsëriten kaq shumë takime dhe pa pasur asnjë rezultat, dhe të mund të arrihet paqja pas zgjedhjeve në Serbi dhe nuk po I përjashtoj as zgjedhjet në Kosovë, sepse dhe aty janë zgjedhje të përgjithshme parlamentare, dhe gjithashtu duhet që të dalin në një organizatë të cilët janë duke punuar dhe në këtë konferencë sipas asamblesë së tyre të sigurisë, ata do të bëjnë një plan të ri pune për normalizimin, do të jetë ky pra pika thelbi I këtij dialogut dhe në një periudhë prej 2-3 vitesh do duhet që të arrijë implementimi I këtyre dialogjeve. Dhe kjo është diçka që ne me vërtet mund ta shihnim, por në këto momente kërkohen zgjidhje në një mas dhe në një kohë më të shkurtër, por unë mund të shifja në këtë lloj. Unë mund të shifja vetëm një zgjidhje. Të shifja që kjo zonë të rrethohej dhe pas kësaj që të përpiqeshim zonë për zonë të zgjidhnim problemet edhe të merreshim edhe me regjistrimin e popullsisë dhe të mund të hapnim kufijt për gjithashtu për tregtim edhe të vazhdonim pra edhe me punësimin, sepse kanë ngel shumë vende pune në tavolinë. E qartë. Presidenti I Serbisë, zoti Aleksandar Vučić, një ditë pas takimit me përfaqësuesit e SBA-s e BE-s, është shprehur se qëllimi ose interesi që ka perëndimi është njohja e pavarësisë së Kosovës nga Serbia e që prej që dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit vazhdojë nga fundi I javës së ardhshme në Bruksel. A mund të kemi zhvillime të reja? It's, basically the last, interviews of so many. Kjo do të ishte pika e fundit në këtë lloj dialogu, ose në këtë lloj shprehje pozite të Vučićit vet. Sepse kjo lloj gjëje nuk është asgjë re dhe asgjë e pafolur më parë. Thjesht nuk do sjellë asnjë gjë të re. Problemi është statusi dhe ky lloj statusi është I dëmtuar. Dhe ky është problemi. Ata e pranojnë një konferencë Ata e provuan në konferencë të gjitha. Në diplomacinë e Vienës, gjithashtu kjo gjë u pranua jo vetëm përpara Gjermanisë, por ata nuk janë të kënaqur me këtë gjë. Kurti dhe Vučić për problemet e tyre të brendshme ekonomike nuk e pranojnë këto. Ata do përpiqen që të komunikojnë dhe të përpiqen që të zgjidhin problemet e tyre të brendshme me Kosovën, por kjo do të duhet që të zgjatin një kohë shumë të gjatë brenda byrosë së tyre politike, sepse kjo nuk mund të zgjidhet vetëm brenda një dite. Sigurisht kjo lloj situate nuk është definuese për situatën që do të jetë më vonë, por ata po e pranojnë këtë lloj situate dhe as nuk po bëjnë diçka të re, as nuk po përpiqen të heqin problemet
dhe as nuk po përpiqen që të ishin të gjitha pengeset dhe as nuk po ndryshojnë dhe as nuk po lejojnë që të njihet Kosova nga vendet e tjera që nuk është njohur ende. Ata po e pranojnë këto në maksimum dhe kjo mund të jetë një mesazh realistik dhe mund të ndodhi që të dyja palët, pra dhe pala e Serbisë dhe pala e Kosovës, të firmosin edhe të arrijet njohja, për shembull, siç po ndodhe në situatën me Izraelin e Palestinën, unë nuk po flas eksplicit për atë temë, por cilat zgjidhje kemi ne në këtë rast? Në këto marrëveshje ne jemi duke pranuar, por nuk po I respektojmë. Dhe ky është problemi. Dhe për këtë gjë, kjo është faza e re pra e aktiviteteve që po ndodhin në këto lloj grupe, të cilët po përpiqen të motivojnë dhe nëse duhet edhe të ndëshkojnë njerëzit të cilët nuk po I zbatojnë në asamble këtyre rregullave. Vučić që po flet ditët e fundit për historinë viktoriane dhe është diçka me vërtet që nuk është shumë aktuale, por është e vërtet edhe ky incident në Banjsk, ky atak në Banjsk është politike Vučićit I cili e shkatroi këtë gjë. Ai dështoi me sigurinë e vet politike. Dhe pas këtij dështimi ndodhen dhe shumë probleme të tjera interne. Dhe pas Dhe ai është një lloj politikani që edhe pas kësaj gjëje ai do vazhdojë që ta zgjasë mandatin, sepse ai është një lloj politikani I tillë që po përpiqet në këtë lloj konteksti ta zgjasë mandatin, edhe po përpiqet të manipulojë disi situatën me njohjen ose mos njohjen e Kosovës. Serbia ka thënë diçka edhe ka diçka në dorë, kështu që është vetëm gjë që mund të propozojë midis Gjermanisë edhe Austrisë. Dhe kjo marrëveshje është diçka me vërtet realistike dhe diçka që mund të ndodhi. Thjesht mjafton që të bëhet publike dhe të mund të njihet. Ata po përpiqen që të njohin normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës edhe Serbisë. Momenti vetëm mund të them që ka pas një marrëveshje, ka pas prishjes së Jugosllavisë dhe pas saj ka qenë gjithkohës thjesht konflikte, pranimi, mos pranimi, edhe thjesht ky konflikt ka ngel në letër, pra dhe thjesht pritet të aprovohet. E qartë. Zoti Janjić, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në samitin e procesit Berlinit mbajtur në Tiranë u shpreh se marrëveshja e Ohrit është themele, thelbësore për pajtim. Po pse bëhet kaq e pamundur që zbatohet kjo marrëveshje? Unë nuk mund të them që nuk po shoh asgjë ose diçka shumë ndryshe nga çfarë Ram është duke folur. Sepse për mua zgjidhja më e mirë është normalizimi sa më shpejt jetë e mundur. Por ndërkohë problemi është që si të arrim në normalizim, pra çfarë masash të marrim që të arrim në normalizim. Edhe drejtuesi I Shqipërisë në këtë moment drejtimi në Shqipërisë mund të ishte shumë më ndryshe. Po ta shohim në një framework internacional dhe një framework ballkanik, qeveria shqiptare është vendi vetëm I cili nuk ka asnjë lloj konflikti me vendet e Ballkanit. Jo vetëm për vendet e Ballkanit perëndimor, por gjithashtu
për gjithashtu edhe për shtetet e tjera europiane dhe të Ballkanit. Dhe kjo është diçka që nuk duhet të prishet, sepse Shqipëria do të jetë gjithashtu edhe pika e kalimit të korridorit të 8. Dhe gjithashtu Shqipëria është vendi i cili është duke marrë dhe investimet e shumë vendeve dhe shumë kompani janë duke punuar në një fushë shumë të madhe, një framework shumë të madh. Dhe gjithashtu duke mos pasur një influencë kaq të madhe në Rusi ose në vende të tjera si Kina në këtë periudhë dhe në këtë zonë, do të thotë që Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia janë 3 vende të cilat janë shumë të rëndësishme dhe po përpiqen që të arrin në një proces shumë të madh zhvillimi, sepse fillimisht është shumë e rëndësishme që të arrihet paqja dhe të përpiqen që të minimalizohen konfliktet armatosura dhe sidomos dhe gjithashtu nga ka anë shqiptare që bëjnë pjesë edhe si islamista dhe ndonjëherë për disa kohësh janë duke u shfaqur ose duke përpjekur të tregojnë prezencën e tyre, njësoj siç po ndodh edhe në konfliktin e Gazës, dhe kjo është diçka që duhet që të trajtohet patjetër, sepse në disa lloj formash këto vende të Ballkanit Lindor duket sikur po marrin konfliktet e Gazës edhe po influencohen prej tyre. Njësoj siç deri diku Serbia influencohet nga Rusia ose ne shqiptarët për pjesën amerikane. Por populli shqiptar dhe populli shqiptar në Kosovë duhet të përpiqen që të mos marrin pjesë në asnjë atak terrorist. Njësoj si situata në Gaza, në Rusi dhe me Netanyahu. Siç e dini islamistët e xhihadit, ata po luftojnë edhe zgjedhin terrorin. Ata po përpiqen që thjesht të destabilizojnë zonat e mëdha, që thjesht të përpiqen që të përmirësojnë qëllimet e tyre. E qartë. Zoti Janjic, sipas mediave kosovare, u raportua se 5 diplomatë do të cilin draft statutin e asociacionit komunave me shumicë serbe, përgatitur nga vetë ekipet. Ky draft statut i asociacionit a mbështetet edhe në pakon e Ahtisarit që është edhe baza e kushtetutës së Kosovës? Unë e di këtë lloj statusi të bashkive dhe sipas kushtetutës së Kosovës. Kushtetuta e Kosovës, nëse e lexojmë këtë kushtetutë, do të shihni një kapitull ku thuhet që kushtetuta në Kosovë është e shkruar në bazë të drejtave të Ahtisarit, dhe është diçka që është implementuar në kushtetutë dhe në Kosovë. Në këtë kushtetutë është implementuar për plani i Ahtisarit, është duke folur për asociimin dhe është duke folur për të drejtat e gjithashtu edhe politikanëve serb, sepse momenti që u pranua kjo kushtetutë nuk ishte pranuar me të gjitha kushtet, kështu që shumë kompetenca të asociimit të këtyre bashkive do të duket sikur do të bëhen rregulla të reja për këto bashki dhe duket sikur nuk bazohet në kushtetutën. Por
Por nëse dikush do donte të implementonte diçka, do duhet që të ndryshonte kushtetutën në krahasim me çfarë është thënë më përpara sipas paketës së aktesarit, por besoj se bashkitë kjo në bashki është diçka që duhet të stabilizohet, sepse destabilizimi i saj është diçka që dhe mund të sjellë probleme dhe ata kanë metoda shumë efikase si në Serbi, si në Kroaci, për të kombinuar pra kompetencat e aktesarit edhe me këto bashki, bashkë me realitetin e Kosovë, në një mënyrë të tillë që të ketë nivele shumë të larta pranueshmërie, sidomos nga kryetarët e bashkisë, por ajo çfarë na duhet ne tash është që na duhet një këshill i minoriteteve, sidomos i minoritetit serb, i cili duhet të koordinojë jo vetëm kur bëhet fjalë për të drejtat e serbëve, dhe jo vetëm aktivitetet të bashkisë, sepse nuk mund ta masim këtë mas vetëm prej bashkisë. Gjithashtu na duhen institucione edukuese. Dhe në shumë zona kemi gjithashtu popull serb në të cilët kemi marrë, pra kemi hapur shkolla dhe kemi hapur gjëra në lidhje me Ky është pra qëllimi kryesor, të cilit partia e Vučićit do përpiqej që ta arrijë, sepse ata vetë nuk kanë menduar për kujdesin shëndetësor, për kujdesin mendor, për shkollat. Ata kanë pasur fokusin diku tjetër, edhe serbët vetë. Po e marrin pra të drejta direkt paralele që prej 2010-s. Pa marrë parasysh sigurimin e shëndetit dhe sigurimin dhe nuk e kanë integruar. Dhe shumë minoritete, sidomos minoriteti serb, që është me një numër shumë të lartë në Kosovë, i solli probleme shumë të mëdha, sepse dhe vetë njerëzit nuk po i takonin dot fqinjët e vetë për shkak të tyre probleme, kështu që kjo është thjesht një segmentim. Dhe ky lloj segmentimi ka sjellë edhe këto konflikte. Prandaj unë mendoj që kjo nuk do të punoj vetëm nga vetëm një anë, duhet që të dyja palët të arrijnë në një lloj marrëveshje dhe të përpiqen që të kenë fuqinë ekzekutive dhe Kosova gjithashtu të pranojë organizata të tjera minoritare dhe gjithashtu të jetë e drejtë ndaj tyre. Vetë qeveria e Kosovës ka përmendur pakicat kroate dhe në Kroaci ne vetë e dim që ka shumë probleme të tjera dhe sidomos me pakicat kosovare në Kroaci. Dhe nëse kjo situatë vazhdon, do jetë gjithashtu e njëjta situatë me Kroacinë dhe do kemi shumë polica që do jenë duke monitoruar këto situatë dhe do jenë policat të NATO-s dhe në një periudhë tranzicioni të kësaj kohe do të thotë që asociimi me të cilat ne kemi në letrat e Brukselit duhet që të ketë një draft të ri dhe duhet që të pranojmë masa të tjera më moderne, sepse në një periudhë kohore, në veriun e Kosovës dhe në Kosovë, ndodhen incidente dhe pas kësaj duhet pra që të bëjnë këto këshille minoritare. Duhet të jemi të qartë, sepse duhet që këto këshille të jenë jashtë politikës së Vučićit. Sepse kjo mund të ndikonte në politikën e tij të jashtme, që do të thotë
Që të thotë, jo se ai nuk do ta kuptojë këtë gjë, por do të jetë shumë e vështirë që të ndryshoj qasjen, siç po e thosha pra edhe në fillim, po e thosha edhe në bisedën e mbrëmshme diplomatike, që populli nuk hap se t'i paguaj këto lojra të gjakshme. Në qoftë se ekziston dëshira e mirë, atëherë ne do të mund të kemi një diskutim dhe ne do të mund të jemi të përgatitur për të mbrojtur këto komunitete serbe. Sepse duhet të jetë si çdo minoritet tjetër. Kurti duhet ta kuptoj këtë, njësoj siç duhet ta kuptoj edhe Vučići për pakicat minoritare kosovarë që ndodhen në Serbi. Duhet që këto probleme të pakicës minoritare në Kosovë, duhet që të përmirësohen dhe të mos kemi një influencim nga vendet të tjera si Rusia ose Kina. Zoti Janjić, edhe një pyetje të fundit të shkurtimisht, si po e dëmtojnë këto tensione midis Serbisë dhe Kosovës, procesin e Berlinit, marrëdhëniet ndëretnike, po edhe ato ekonomike? Për mua kjo është çështja më kryesore, sepse kjo gjë në aspektin ekonomik është shumë e thellë. Dhe në aspektin ekonomik, ky lloj konflikti ka sjellë që ekonomia të jetë në minimumin e vet. Ekonomia gjithashtu duhet që të përmirësohet, sepse të dyja anët kanë nevojë për njëra tjetrën. Dhe kjo është diçka shumë pozitive për Ballkanin, sidomos për zonat që kanë një ekonomi shumë të lartë, dhe sidomos me zonat gjithashtu me infrastrukturë shumë të lartë, ku janë duke u ndërtuar dhe bizneset të reja, dhe kjo është diçka që me vërtet duhet të zhvillohet, se unë vetë personalisht nuk më pëlqejnë që të flas në aspekte pozitive të ekonomisë, por një aspekt shumë i mirë është siç janë marrëdhëniet diplomatike me Ramën të Shqipërisë pra me Maqedoninë, ata janë duke bërë kaq shumë që ta shpëtojnë këtë lloj marrëdhënie dhe duke pranuar shumë zhvillime ekonomike, dhe ne kemi nevojë për këtë lloj ekonomie, ne kemi nevojë për këtë lloj përgatitjesh, në mënyrë që mos të dëmtohet marrëdhënia diplomatike. Ndryshe do të zhvillohen vetëm vendet qendrore dhe vendet periferike do të ngelin pa zhvilluar. Dhe me këtë gjë, dua dhe që ta përmbledh, në qoftë se unë do jem optimist. Kjo është diçka që duhet përpjekur për të parë. Kjo gjë nuk ka nevojë që të aprovohet për asocim, por ka nevojë që të pranohet për tregtinë e lirë, dhe të eliminohen të gjitha barierat dhe barikadat edhe të vazhdohet në këtë mënyrë, ashtu siç kemi qenë para shumë vitesh marrëdhënia ekonomike dhe diplomatike midis Serbisë dhe Kosovës, sepse kjo gjë ka sjell një humbje të 750 milion eurove për një zonë, dhe në qoftë se ne përfshim Shqipërinë edhe Maqedoninë, atëherë ky do të ishte një zhvillim akoma dhe më i madh për shtetet tona. E qartë. Zoti Janjić, unë ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.